Ata e aha apo mduket, ha? Jo, s'as të mduket. As po, as jo, as aha, as ha, as ps, as në cuk, as jest, as no, as op, as oj, as turqi. Mundesh me thonë, po punoj, po shkoj, po ulltoj se është pjesës, ose po, që e ka kuptimin e por, që është lidhës. Okej? Okej. Koha për 90 sekundave, ja fillon me një herë. Anisa, e je gati? Gati. Kur e konë herën e fundit të turqi? Nuk më kujtohet. S'kujtohet? S'më kujtohet. E pse ta zgjedhën fjalën turqi këto? Sepse nënën e kam turqilike. Çka e ki? Nënën e kam turqilike. Pol turqisht. Okej. Okay. Pol turqisht. Okej. Okay. Ato nuk është një ajë fjala turqi. Ka fjalën turqisht. Po turqisht është tjetër fjalë. Turqisht është gjuha, turqi është shteti. Okej? Okay? Mirë. Apo ve çu dështën këto patën çep me gabuti, a? Shumë kanë çep shumë kur gabona. E po. A e po ve? E po. Ja. Okej. Okay. A ti ushtruas po as jo? Kam ushtruar shumë. Shumë, a? Shumë. A të shpruo shumë me bo me upa? Nuk do shpruo, në. Okej, okay. Cilë është, a është Sofia kryshteti i Turqis? Edhe njëherë? A është Sofia kryshteti i Turqis? Nuk është. Kush është? A e den? Nuk e di. Se dena? A është Stambolli? Së me ndaj. Ankaraja? Nuk e di. Sa e rjekon në Turqi? Gjdo vej gati. Do vit gati, a? Gati. A po, a? Qka bën atje ku shkën? Shkoj të djali tetës babit. A po? Ndozë me qika të dati djali tetës babit. Qka luni? Counter Strike? Ta e jo, a? As ta jo, a? Nuk the? Nuk thash. Nuk the, do më thonë s'luni Counter Strike. Okej, okay, mu më do që ta jo, po regjia e kanë dëgju ma mirë, kështu që nuk pas ka thonë jo. A, për sekundat? Nuk tha jo. A u kryt sekundat? U kryt. Që ta rënë shumë ploka se u kryt sekundat. 90 sekunda, pra 1 minut e gjys, nuk tha turqi. Nuk e shumë fjallë e fështirë. Po, o dashtë në një matë fështirë me azi. Sa pikë ja, në mos, nuk se... jam folë. Folë turqesh me mom, në kuroj nërësë njerë. E, po turqesh folë, po tashtë aty fjallat turqi, fjallën turqi nuk e përdo. E, fjallat turqesht ose turqeli është tjetër fjallë prej fjallës turqi. Okej? Okay? Okay. Mirë. 10.28 i keni momentalisht si ekip, pra edhe 10 pik ju shtohen, 28 me 8. E, pas Anisës që e kaloj aspo as jo me sukses. Ka herës, kemi pas dikon që e ka kalu aspo as jo, për më duke 2 epizodat e fundit, 4 pjesmarset ose pjesmarsit kanë ranë aspo as jo. Po ta kthyrim që apo bën Alina. Po e pysim Anisën dhe Rubinën se çfarë fjale me janë dalu. Alin, a je gati? Gati. Gati. E ti, a e ki ushtru? Po. Pa e po. Shumë. Pa e po. Në s'ka fillu me nuqi. Dhe, dhe s'ka fillu. Na Alinë se ndalojmë fjallën karate. Karate. Masi shkojnë edhe në karate. E kena karatiste, pja në olim edhe karate. Ani që ta shëmonim vesh. Karate. Koa për 90 sekunda vija fillon me një herë, as po as jo, as karate. 90 sekunda duke shumë gjata. Mund duken. Duken gjata, apo? Gjata. Gjata, mirë. Qysh be një minut e gjysë gjata? Një minut e gjysë edhe frymën mundesh me majtë. A mundesh me majtë frymën një minut e gjysë? A ki provu në herë me majtë frymën, sa gjatë mundesh me majtë frymën pa në shumë? Se kom provu. Se ki provua? Ha? Si ki provu? Ok, mirë. Ti të më thonë, përshkeshe në judo? Fjallën e ndalume, që e kam. Fjallën po? Po. A e ki qatë fjallën e ndalume? Përshkeshe në po, të më thonë, në ushtru. Cëla fjallë e ndalume jam ja? Është po edhe jo. Një tjetër. A, fjallë e kung fu. Tjetër. Tjetër. Rota. Tjetër. Kjeri. Tjetër. Ok. Ti ke në shkollin mija në Grameno, apo? Aneksi 3? Aneksi 2. A the aha, apo mduket, ha? Jo, s'as të mduket. Kemi drejt edhe kështu me audzirë, jo në po edhe ma herë të regjia më lemnoj që tha aha. Aneksi 2. A the aha, apo mduket, ha? Jo, s'as të mduket.
Kështu që Alin mos u dëshpëro, po më duket u mërzit e shumë. Sebe? Se ku më ushtru. S'ka lidhe që ke ushtru, ai, ai ta lejtarë në futbol ushtrojnë, e tani e huqin penalin. Fundel Messi mai mire. Ronaldo. Lejtarë të shtrojnë, ushtrojnë. Që mai mirë kështë kja, Rubina, humoristja. Lejtarët ushtrojnë futbol, edhe në fund del Messi më i miri. Ose okay. Edhe Ronaldo. Edhe Ronaldo, po prap, ja, Messi prap del më i miri Ronaldo. Me Messi një ja. Që me Messi pa jo aty s'ka as debat, që shumë lejtarët, shumë njerës tash njën të thonë edhe bashkë lejtarët Messi edhe krejt që mos eksiston, nuk eksiston debati cili është lejtari më i mirë i gjitha kohënave, do më thonë gjithë historisë të futbolit. Çdo lojtar është i mirë, po nuk ekziston më debati. Se dihet që Messi i ka kalu krejt. Rodrigo. Qysh? Rodrigo. Rodrigo, ai, alo i ri, alo se në gjysë karierës. Ska shumë mirë. I mirë, më pëlqen shumë Rodrigo si lojtar, bile mu më pëlqen ma shumë se Vinicius Junior. Edhe Gavi është i mirë. Më kritikojnë për shto, por Rodrigo ma punëtor, Vinicius veç qëtihovet, kishe për zona, kishe merë paula, penalti, simulan, e që me radhë.